se Majerët kur kam qenë eri në moshën e Juve, kam qenë shumë kaqërrel. Edhe morën më të mollën e kam pasë ul shakukën, kur më thonin vajzat më të rrethshme, u të djola i ndrojm flak, se i paske shumë të bukura. Do të na di sa kështu. Ja, ja, po çi po çi nuk ka ashtë. Nuk shkon po çi po çi. Çuha vlerësoni shtrejtimin e çmimeve, si në Kosovë, si në Shqipëri, si në përpushime, a keni bërë plane për pushime? Kam bërë një pushim të shkurt, weekend në thonë, po e kam vrejt që ka shtretim të shmimev. Si për shambu në qka? Në shime, në banem, unë e kam vrejt në gjitha që kishtë ngritje të shmimev. Okej, a planifikoni me shku edhe prap në pushime? Valaj, pa pushime është problem me qëndru kur në ka bëzhej, ku ma vunë në nëzeti, po kemë motë shumë. Kemë mërë shumë. Po në po flasë për një pjesë të qytetarëve, se dikush ndoshta edhe vëne ka mundësin, unë po flasë për atë pjesën që është pjesë mesatare që është me pak mundësi të frekuentimit, të detit apo të pushime vërëure. Me që njëse i pas ke mundësit, po du me të pytë, sa është shifra ma e madhe që e ke hargju me një pushem? Ja, nuk hargjaj shumë. Ta manë shpenzimet i kam gjithërë solide, se unë e thamë një fartoni me nejtë me kom për tukë, jo veç pse ki me argju, po me rujtë. E që amë në për ta që argjujnë shumë amaramentë se na përpushime? Përvis nuk kam asë një komendë se nëse argjani shumë amaramentë se përpushime, unë e besë që i ka shumë vendet tjera ku mundet njeri ju me kontribu. Ku jemë rasin për shemëllë të njerës në nevuj, të njerës që në kanë mundësi, të njerës pa punë. Ku zakonisht i bëni pushimet, jo? Kryesisht Shqipëri. Oke, në cilin vend? Si që kemi thonë zdoherë në vendin omë, në shtetin tunë. I kam frekuentu gjitha, kam frekuentu edhe jashtë shumë. Kam frekuentu... Kukabit që ma shumë? Po, ndëgjë, duke u bazu në standardet e të tjerve, nuk mujna më krasu asë neja së Shqipëria me të tjertë, po kryesisht pasi që është veni junë. Edhe ndimin shpitun, prapë se prapë ma mirë se në vend tunë nuk o askon, që do të tëtë Shqipëria është për mu nëmër një. Po, du me të komplimentu edhe për Dukjan, a je vesh gjithë që shto stel? Po, që shto vishem zakonisht, po. Për cilës mosh? Për moshës shumë të rejë, sigur dikon për i shkullës nese. Okej. Unë besoj që është kulturë dhe të mbosh edhe vetën, po nuk do të thëtë kulturë vetën pasërueshe, të rruheshe dhe dalë në qytetë, po do të kesh kujdes edhe në ullin beturinave, gjitha të uve. Gjitha janë kulturë, edhe në vëziti dhe gjitha. Gjitha ndeju është kulturë. Jo vetën të pasëruhemi, të veshmi mire, dolmi edhe të themë që është kulturë. Jo e kultura është gjitha ndeju. Në që nëse je vesh prej shkullës mesme, je dukë bukur, a ke pasë nga cmime prej gjinisë femrore? Jam e se të ne jam gjysh. Po, anime nga tregu pak disa kujtime të trinisë, ta nështë pëthojmë për tash. Se nështë adhe tash ka, po së pëtë pësë, nuk pëtë nguce. Ja, tash zhjen shreje. Tash zhjen shreje, po në gjë me kuën bënë gjitha. Në bëse që jojnë i tri, po i përjetoni, se kur ne që i kemi përjetu në kuën. Ma e t'kallëzam që ke përjetu, t'ja ma na i këshilë. Ne fatkesisht ju po i shijen e kuën e kulera tani, ne se kemi posë mundësin me shiju kuën e kulera. A kështë dash me kuën kulera në atë kohë që e kuën? Jo kulera, po mi shiju këtë kuën e kulera, tash pëse jo. Pëse jo. Êshtë interesante se janë shumë mundësinat ndryshme, duke krasu me vitet e para luftës që i referuemi mas shumë të para luftës, edhe në bas luftës, kanë qenë mundësia shumë të kofizume. A mas në tregove atë kanë gusë gjinja ako nërë të kërë e konë i ria jo? Nuk më kanë gusë. Jo, nuk më kanë gusë, po kam qenë kaqërrel, edhe tash veç që më bojë të shkurta, se ma erët, kër kam qenë eri në moshën e Juve, kam qenë shumë kaqërrel. Edhe morën më të mollën e kom pose ul shakukën, kër më thënin vajzat më të rrethshme, o të djola i ndrojmë flak, se i paske shumë në bukra. Dhe tërë ka pose dhe kësi kërkesa? Apo ka pose shumë, mire, shumë. Pëqi, pëqi, nuk ka ashtë, nuk shkën pëqi, pëqi. Me të vërtetë, njeri do të me mendu, edhe knasin, po dhe do të me mendu atë fundin, mora atu, me kriju familjen, kështë që do të me morë mosat preventive me ku, që me qinë gjithër thamë me kom për tuke. Me shiju është mirë, po me shiju mrena nërmëv,
mrena, asaj që është normale, asë një zonë nuk është e mirë me të vru. Që keni bo për veti një famën jo për para, për më tregajnë? Ja, më natë ku në s'kene pos tash kësi telefonat meqëme, s'kene pos në teknologjinë e sotit që është atërë vetëm edhe shikime marë që mërë. Qa shikime? Po ato shikimet që janë që thuhet vrastare, ato funksionojnë edhe sëtë, mësë ma thunë që se vërë e tani edhe ju. Okej, falim diri të shumë. Ndërëm, respekt, mirë poshëm, respekt.